dori vlerësojmë vlerat e familjes. A kishim plan diçka bashkë? Çameti 4 orë mbaroi unë dhe nisemi ku duash ti. Kanë baterie. Wow, wow. Dikush nga ju këtu ka shkarku baterinë e makinës. Se di çfarë është bateria një. Ne u bëjmë dasmën më të madhe që është bërë ndonjëherë. Ti je shumë dash. Fajtori është Fationi. Fillojnë të dy me F. Kjo është ajo. Në përka. Eksakt. Si? Familja Kuqezi, çdo të hënë, ora 20:30 në Smile.